Parlamenti fillon sot pasdite sesionin e ri. Deputetët do të nisin një sesion jo pak të ngarkuar, pasi shumë çështje presin zgjidhje apo kërkojnë konsensus politik, si çështja e avokatit të popullit, çështja gjatshka apo reforma zgjedhore. Në seancën e 12 shtatorit është parashikuar interpelanca e kërkuar nga Partia Demokratike me Kryeministrin Rama për çështjen e mbetjeve. Nuk dihet nëse këtë interpelancë do ta zhvillojë vetë Rama apo do t'ia delegojë dikujt tjetër. Çështja e avokatit të popullit ka mbetur pezull për shkak të mungesës së votave dhe konsensusit mes palëve, duke lënë në detyrë rinda balancën, mandati së cilës ka përfunduar në maj të 2022-shit. Edhe çështja gjatshka është një tjetër me rëndësi që ka angazhuar palët kohët e fundit dhe në sesionin e ri do t'i nënshtrohet sërish votës së deputetëve, të cilët duhet vendosin nëse do ta çojnë apo jo për shqyrtim mandatin e saj në gjykatën kushtetuese. Edhe diskutimet për reformën zgjedhore që nisën në vitin 2022 me komisionin e posaçëm dhe që përfunduar me konsensusin politik të palëve vetëm për listat dhe votën e diasporës, pritet të rikthehen sërish këtë sesion. Ndërkaq, tensioni politik pritet të rritet në këtë sesion parlamentar për shkak të zgjedhjeve të vitit 2025, me socialistët që kërkojnë mandatin e katërt qeverisës me disa ndryshime në kabinet dhe me opozitën e cila kërkon rotacion me zgjedhje të lira e të ndeshme. Ky sesion i ri do të jetë ndryshe edhe për ngadrejtimin, të cilin do ta marrë në dorë Elisa Spiropali. Në pozicionin e ri, socialistja Spiropali ka marrë përsipër të drejtojë me panshmëri seancat plenare si kryetare e kuvendit.